është hardhia e janjevës edhe çu është trajtoni ai, çit di pesticide. Hardhia e janjevës ekziston prej ofër prej 100 vjeçore është. Edhe kur farë ndryshime s'kemi bu, kështu që me përtri, apo qato ardhijan që 100 vjet. Asë njerë si kemi përtri. A përdor një pesticide? Pesticide vetëm me gurkoli edhe me qireq. Ato e 3 herë të i 4 herë më vit i shtërpikëm. Edhe qajo i kam brujt? Qajo gjithë herë i kam brujt. Gjithë herë s'kemi pas të loshe që unë e 62 vjetë i bëj veç kur mësë me mujtë me marrë dhe neshtë, miku kërësh, për herë të barë një jetë në kam dojë. Për herë po një jetë në kam dojë. Rreziku është si vjetë që zduken këto degzimet e rrushit që jënë, këto jënë edhe fryti, i përmenaj edhe trungu është problem me pas dëmtimet më aja.